Tremuajt e ardhshëm të këtij viti mund të jenë problematik për qeverinë e Kosovës. Kjo për shkakun se rezervat shtetërore kanë përfunduar dhe pagesa e pensioneve për veteranët dhe invalidët e luftës mund të vihet në pikpyetje. Zëllënsi i qeverisë, njëherësh ministër i punës dhe mirëqenies sociale, Arban Abrashi, për Tribuna Channel ka shprehur shqetësimin lidhur me mungesën e mjeteve financiare për këtë muaj. Ai ka thënë se rezervat shtetërore kanë rënë në zero dhe për tremuajt e ardhshëm duhet të bëhet një zgjidhje e përkohshme. Këtë muaj gjithashtu ballafaqohemi me mungesë të mjeteve financiare, sepse realisht tani ato janë zero, mos të themi në minus, dhe jemi konsultime ditore me Ministrinë e Financave si të gjejmë zgjidhje. Abrashi thotë se mundësia për zgjidhje është që mjetet të merren nga ministritë e tjera ose edhe nga komunat që të bëhet një zgjidhje e përkohshme. Pasi që mjetet e rezervës janë shterur, ne duhet të prekim ministri tjera po edhe organizata tjera komunale, ndoshta edhe komunat. E Fondi Monetar Ndërkombëtar në një përgjigje për Tribuna Channel thotë se janë në konsultime me qeverinë e Kosovës në mënyrë që skema e veteranëve të luftës të bëhet më e përshtatshme dhe e drejtë. FMN thotë se ka shumë mundësi që përmes reformave të arrihen objektivat e synuara. Ka shumë mundësi për reforma që mund të arrijnë këto objektiva nga reduktimi i nivelit të përfitimit shkalla sipas moshës për të bërë listën e veteranëve të luftës të drejtë. Me lejoni të jemi qartë se nuk është për FMN-n të imponoj zgjidhje. Është shumë e rëndësishme për qeverinë që të gjejë një zgjidhje që është e besueshme dhe bartë mbështetje të gjerë politike. Kjo është e rëndësishme për Kosovën në mënyrë që të ruajë financat publike të qëndrueshme dhe të lënë hapësirë të mjaftueshme për shpenzime më të lartë prioritare, si në infrastrukturë, shkollim apo kujdes shëndetësor. Tutje në përgjigjen e FMN-s thua se është e rëndësishme që të lëvizët para me programin e mbështetur nga fundi. Ndryshe, muajin e kaluar pagesa për veteranët është bërë me një tërheqje rreth 1.6 milion euro nga rezervat shtetërore.